Kaderi i ka ato gradat e veta, këto janë dituria, el-ilmu, shkrimi, el-kitaba, vullneti, el-meshia, edhe krijimi, el-khalq. Pra Allah subhanahu wa ta'ala, kaderin, caktimin e tij, në çka e bazon? Gjë që është pjesë, domethënë kaderi, shtylla e gjashtë e imanit. Shtylla e gjashtë e imanit. Pra Allah subhanahu wa ta'ala ka diturinë e tij absolute. Krejt, më thonë, s'ka diçka që nuk di Allah azza wa jall. I di krejt, në detaje, në mësina, krejt gjanat, kresat e veta. Allah subhanahu wa ta'ala, që i ka kriju. I din me diturinë e tij absolute krejt, në hollësi, krejt. Të dukshme, të padukshme, të imta, pasimin e tyre, lëvizjen e tyre, jetën e tyre, vdekjen e tyre, krejt e din Allah azza wa jall. Krejt. Me detaje, me dhe më thanë, s'ka diçka, nuk mundet diçka, as kumë di sa imt, ti kalon Allahut azza wa jall. Pra kjo është dituria Allahut. E Allah subhanahu wa ta'ala, kur e ka këtë dituri, e din se çka ka ndodhur, çka ka më ndodhur, a ka drejt ai, do të thonë me shkrujt këtë, me evidentu, se e din. Edhe këtë e ban me vullnetin e tij. Pra, vullnet, para të cilët vullnet së zdel askush. Hiq. Allahu, vullnetin e tij, kur don me krijua, me vullnetin e tij, krijon edhe nuk mund të ndalë askush. Për këtë shkak, grada e fundit është krijimi. Do të thënë Allah subhanahu wa ta'ala, sipas diturisë tij, e ka shkruajt kaderin keq që ka më ndodhur, se e din, dituria absolute. Edhe ka vullnet, do të thonë, në këtë që Allahu don me bën, nuk ka dikush që më ndal. Edhe krijon. Bediu samawati wal ard, është ai shpikësi i qiejve dhe tokës. Fa idha qada amran an yaqula lahu kun fayakun. Ai kur gjikon diçka për më bën Allah subhanahu wa taala. Çka thotë kun fayakun. Kun do të bëhu edhe bëhet. S'ka, nuk mund të ndal këtë Allah subhanahu wa taala. Du t'i mbaj men nëse dojmë ta kuptojmë kaderin, pra mos i harrojmë këto katër gjëra. Diturinë Allah, shkrimin, vullnetin e tij dhe krijimin. Kjo është kaderi. Tash ta shohim pak më në detaje. Ajo që ndodh, kur ndodh veç, do me thonë ka qenë e shkruar. Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam. Gjëja e parë që ka kriju Allah është lapsi, pena. Fa qala lahu, pasi e ka krijuar penën, lapsin, pasi e ka kriju, ka thonë uktub, shkruaj. Pena është ka pyetur. Tash, do më thonë, kur themi lapsi, ajo ka pyetur. Allah subhanahu wa ta'ala, kur don me bë diçka të folë e bën. Se në zakontin e tonë, në jetën e zakont, na që e kemi, gjërat, do me thonë, sendet nuk flasin. Mirë po Allah subhanahu wa ta'ala, kur don me bë diçka të folë, ka me bë. Sigur ka thonë për shembull ditën e Kiametit. Kush ka me fol ditën e Kiametit? Në vend të gojave tona. Ha? Duar dhe këmbët, që thotë. Jaume, ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala, jaume, nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aydihim, wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Atë ditën e Kiametit, ja u mbilën gojat, gojat s'flasin. Kanë me fol duart e tyre, kanë me dëshmu këmbët e tyre, që kanë vepruar. Gjërat të cilët nuk kanë fol. Allah tash ka më shumë fol. Subhanallah. Edhe lapsi në zakontën jetën tonë nuk fol. Mirë po, ja Allah azza wa jall kur e ka kriju, ka thonë shkruaj, çka shkruaj? I ka dhënë mundësi të flasë. Kemi edhe shumë shembuj tjerë.
Ka thonë ma aktub, çka të shkruaj? Ka thonë uktub al-qadar, shkruaje caktimin, kaderin. Ma kana wa ma huwa kain ila al-abad. Çka ka qenë, edhe çka do të jetë, çka do të bëhet deri, do thonë, pafund. Edhe do më thonë lapsi, do thonë sigur e ka urdhëruar Allahu, krejt është shkruajt, krejt paramenoni, krejt çka do të ndodhe është shkruajt. Paramendoni çfarë regjistri është ai. Mirë po, do të thonë, pasi ka shkruajt, krejt është shkruajt ajo. Na tash sot për shembull në jetën tonë i kemi do komanda edhe na në jetën tonë si krijesa. Paramendoni Allahu krijues. Na për shembull kemi diçka e selekton. Kopi ta ke qetë në past, mini herë, një komandë, subhanallah, ti krijesi je. Këto nuk i bojmë, nështë ta nuk i logarisim. E merë një libër, që duhet ti, nështë ta me vite me shkrujt. Veç e merë kopi, ta past, sekunda shkojnë edhe, del libri ati mini herë. A me marë me shkrujt, me përshkrujt. Sa duhet? Shumë, kohë gjatë, ta shkrujt, ta përshkruaj shumë. Me kopi pas të merë. Allah subhanu thala diturin që e ka në. Vesh i thotë, shkruaj edhe u krimo, e urdran. I hajpat komandën, më thonë, tak edhe u kri. Mirë po, për Allah subhanu thala, nuk vlen koha si kur të na. Lapsi është ngritur, tash, pasi e ka shkrujtat, është ngritur lapsi. Ngjyra me të cilën është shkruajt është tha. A di çka do të thonë kjo? Ka më ndodh më ajo. Ajo s'ndron më. Pra besimin e kader e bën besimtarin më mirë ta kuptojë jetën e këtë botë. Edhe me të vërtetë merre analizoje na si besimtar me këtë besim, krejt gjanat, sidomos në kader, edhe merri tjertë kur ju ndodhin dhe gjana, kur sprovohen, merri dhe bisedon me atë habite që kanë digjon prej ati. Se nuk e di konceptin e kaderit. Digjon fjalë të çuditshme, të rënqethet trupi. Ke frikë, si i shprejha ato fjalë. Ti kishe dasht, kishe ardhur ma lehtë, kishe ardhur ma lehtë, prej lart, prej qiellt, përplasësh për tokë sa të digjosh ato fjalë. A dikush i shpreh, pse nuk e din, sa shëmtueshëm është ajo. Që Allahu sa të ka ngrit tije, të ka ngrit ka u besimtar, me pas besim të pastër, besim të shëndosh, edhe shpirtin ta kesh rahat me këtë besim. Jo sikur shqetësohen disa në provat më të vogla. Ka ndodhur një polemik mes Musaut dhe Ademit. Pra tu ditë pejgamber. Ademi alayhis salam pejgamber i parë, njeriu i parë. Musa, pejgamberi i dalluar që ka ardhur më pas. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ihtaja Adam wa Musa. Kanë polemizuar të ditë Ademi e Musa. Faqala Musa i ka thonë, anta Adam alladhi khalaqaka Allahu bi yadihi. Shikonin këtë hadith ka disa detaje. Musa, tash kur flet me Ademin, i thot Ademit, o Adem, ti je ai që Allah të ka krijuar me dorën e tij. Kjo nuk ka tevil, sikur që shkruan, më thënë, Allah të ka krijuar me dorën e tij. Allah, më thënë, kjo diçka veçori. Allah s'ka ndodhur që dëni tjetër krijesë ta krijoje me dorën e tij. Përmendën me një hadith e gjana tjera, pa ato janë 3-4. Gjennetin, Teuratin. Pra Ademi, për njerëzve, Ademi e ka këtë fadilet. Ademi e ka këtë vlerë, këtë veçori. Kur kush për njerëzve tjera, Allah se ka kriju me dorën e tij. Veç Ademi, para në çfarë veçorie. E Musa ja përmend, o Adem, ti je ai njeri që Allah me dorën e tij të ka kriju. Wa nafakha fike min ruhi, të ka fri për shpirtit tij, edhe kjo veçori. Wa asjada laka malaikatu, melekët i ka thut bëjnë sejdë para ti. Këtë gjëra si ka ndodhur dikujt tjetër. Ti Adem,
Thot eskeneke jannatahu, të kalon me banu në gjennet. Allah, kur kush për krijesa s'ka hin gjennet. Së kon, Ademi ka përjetu. Apo? Thot akhrajta an-nasa min al-janna bi dhanbik wa ashqaytahum, ti u bone sebeb mi nxjerr njerëzit për gjennetit, edhe i bone të dëshpërohen shumë kështu. Musa alayhis salam për ja bën, mos ja tha këto vlerat, thot si e bone këtë punë ti kështu. Mirë po Ademi alayhis salam, qala Adamu ya Musa, thot Ademi alayhis salam tash i kthen përgjigje. O Musa, anta alladhi istafaka Allahu bi risalatihi. Pra ti o Musa, Allahu të ka zgjedh, të ka dallue me zbritjen e librave, do të Tevratin. Apo? Kjo është veçori. Allahu me zgjedh pejgamber me zbrit libër. Ka pas pejgamber plot, si kanë zbrit gjithkujt na libër. Musa alayhis salam, Allah kur e ka zgjedh Musa, ja ka zbrit Tevratin, edhe në çfarë forme ja ka zbrit? Është ajo forma e çuditshme, saqë është quajtur si Musa alayhis salam, si quhet ndryshe? Kelimullah. Apo? Ibrahimit si thënë? Khalilullah. Musa Kelimullah. Pra, Kelimullah është dallim prej pejgamberëve të tjerë. Ademi tash për ja përmend këto gjëra. Istafaka Allah bi risalatihi. Allahu të ka zgjedhur të ka zbrit libra. Wa bi kelamihi, Kelimullah që thon. Wa anzala alayka at-Taurat, ta ka zbrit Teuratin. Atalumuni ala amrin kataba Allahu alayya qabla an yakhluqani. Ti po më qorton mua për një gjallë, dhe më thanë që Allahu e ka caktuar edhe para se me më kriju, thët mua. Ka deri, dhe më thanë, Allah lëmë sa 1000 vjet është kriju, është regjistru, se ka mendodhë që ashtu. Shumë, nja nuk e dim. E tash mas i ka ndodhë, ma. E Ademi alayhis salam thë tash po më qorton ti mua, që Allah e ka shkryt para se me më kriju mua. A ka drejt me bë Ademi këtë? Kështu ne? Thot fa hajja Adem e Musa. Ademi në këtë debat e mujti Musa në alayhis salam. A ka drejt me thonë Ademi tash kështu muharësie tua? Ka drejt se Ademi alayhis salam ka bë tauba. U bë gabimi. Bëni gabimi Ademi, bëni gabim kush? Iblisi. Ademi bëni gabim e përkuli vetën, e pranoi gabimin. Përkull Allah thot, bëna gabim, çka të bëj? Allah ja mësoj, dush me bë tauba. Çish me bë, ja mësoj taubën. Thot fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Edhe Ademi mësoi ato fjalë për Allahut, i shprehi për Allahut, bëni tauba, edhe Allah ja fali. Të njëjtë ka bën edhe Iblisi, ka bën mëkat. Mirë po zboni si Ademi. Thot aba wastakbara, i ka bën dy gjëra. Çka, domethënë ka refuzua, e ka polemizu çështjen e Allahut, urdhën e Allahut, wastakbara, dhe ka bë me një madhsi. Tash ti ki bën gjuna, ki bën. I e fajtor. Edhe Allah bën me një madhsi, Allahu e mallkoi atë. Shiko pasojat. Ademi boni tobe shpëtoi. Ki boni me një madhsi u mallku për tan jetën. E tash Ademi thot ka ndodhur kështu, gabimin e kanë pranuar gabimin edhe se nuk është puna tash me bodën i mëkat edhe ai valla çështu i kanë shkrytme, ama ka pasoja. Dikush për shembull me mbyt dikan. Kader i shkon, kader, po edhe me kader të vjen edhe dënimi. Në kohën e Omer ibn Khattabit, kur kanë zënë ato vjedh, edhe ai mo si pula pa krije, këcan, jo zgjedhi mo, betohet zgjedhi mo. Çaçi i ka habit njerëzit, e kanë thirrë Omer ibn Khattabin, ave kimo thot, po betohet mo që s'ka me vjedh. Çka të bëjmë? Prejani dorën. Ai a shka të bëj njëri aty. Pishmano. Thot Omer ibn Khattab, prejani thot dorën. Ave kader ishte. Thot edhe na me kader ta presmi dorën. Ti me kader pas ke vjedh, masën e ka vet. Sa herë ke vjedhën? Jo, be çiketer, kallzo drejt sa herë ke vjedh. Thot 22 herë çiketer në zonat. Kjo çudit ata. Atë si e ditë Omer. O Allah s'çet më një herë më dan. Pret mos po van tobe, mos pe le. Mos pe len, halbet. Ç'tash më zonat atë? Se nuk e lën ai bon smuje. Ishte një tash
këto stewardess, ka stewardese, mashkull ki, ka punu në aeroplan. Edhe shef ati kalon shumë kollajnë kufi. Edhe janë nisë me marë pjasaj të bardhës. Plon lëkumi. Me trektu, me trekti, se fitimi madhë. Ka 1 kile, ka 2 kile, ka 3, ku kështë të ngucë. Kur e zajnë, edhe qëjnë burge, sende, kejtë. A di që ka thot, a i vetë me gojnëve? Thot, elhamdulillah ka thonë që më zonën. Su ka po pishman, thot, elhamdulillah që më zonën. Si ve, elhamdulillah që më zonën. Kur si shë nalë? Si jam konë të nalë. Po konë hajrë që kjo që më zonën, ta ha një burge dhe mo, se s'mirë shavesh. Se e dima, jo është e bardhë dhe ma shumë e zezë. Pasu edhe ka të zezë shumë. Allah në rujtë. E që kjo është, dhe me thonë, Allah ka dash me shpëtue atë. Pra një hadith për e ti këta shomi, shikoni këtu që ka shkru. Thot, leo enë Allahe adhebe ahle samawatihi wa ahle l'ardi. Le adhebe hum, wa hua gajrë dhalimin le hum. Pra me dasht Allah, shka Allah zoti, krijusi, me dasht me dënua krijesat. I kishte dënu edhe nuk i kishte bë padrejsi. Nuk është padrejsi për Allah ta zot. Krejt banorë të qiellit, tokës. Walau rahimahum lakanat rahmatuhu lahum khair. Po nëse i mëshiron, kish me qenë hajër për ato. Gjëja më e mirë prej, do thënë, për ta. Walau anfaqta mithla Uhudin dhahaban fi sabilillahi ma qabilahu Allahu mink hatta tu'mina bil qadar. Pra shiko, ketë besimin me pas, e ki besimin. Edhe jep fisebillah, kum me ditë sa sasit madhe, sa Uhudi ari me dhanë, s'ta pranon Allah, nëse edhe qatë nuk e plotson, besimin kader. Nëse ki defekt, qati s'ka, nuk e pranon Allah atë kësa dhe ka. Ajo është e fundit, veç me atë plotsot besimi. Ketë mi besu Allahun Azza wa Jall. Ketë, me ketë llojet e tauhidit. Mi besu me lekt ketë. Mi besu e librat krejt. Mi besu e pejgamber krejt. Me besu se ka ditë kiameti ketë me bët koptim plot. Veç thua në fund kaderi, jo kaderi kjo, caktimi se din Allah, me mohu kaderin, shkoj besimi krejt. Krejt shka, krejt zhdukët. Nuk llogaritesh si besimtar. Bile kur gjons pranon me Allah prej. Atëherë çka duhet dim, ta'allam annama asabaka lam yakun li ukhtik. Ta di çka është ka të ka ndodh. Mos shkoj menja se ki pas mundësi mi hik. Çka është kader. Çka është ka të ka ndodh. Na për këtë po flasim. Mesazhi kuranor i jemi shkash la tahsabu sharran lakum. Mos e merrni dëm për ju. Ajo nëse ka ndodhur veç ti s'ke mujt me hik asaj. Wa ma akhtaka lam yakun yusibak. Edhe çajo. Shka për pak ka pas me ndodh, s'ndodhi. S'ka pas me të ndodh. Nuk ka pas me të ndodh. Dhe një herë thot dikush i gran kerit, këshirë mirë, hapi 4 si, 15 si mi hap. Kur ka me ndodh, ka me të ndodh. Po çka thojmë ne? Na çka thojmë? Na çka kërkojmë? Allahu na mbroft. Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë. Ai të sheka ki tantë. Badjava na themi, hapi 4 si, në do t'i marrë në sebepet, normal. Veç, prap, ma mirë, më janis me lip mbrojtjen prej Allah, ai me të mbrojt. Mbrojtja ma mirë është ati. Thotë, vële umitte ala gajri hadha le dakhalt të nar, me vdek ndryshe, me besim ndryshe, si përshkun këto, po ndryshe, me vdek ashtu, hinë zjarë, Allah në arrujt. Allah në arrujt për zjarë gjenimin. Pra si do tjetë zemra qetë. Thotë, ma asabe min musibetin fil ardi, wala fi anfusikum, illa fi kitabin min qabli an nabraha, inë dhalike ala Allahi jesir. Shikon ki ajet në surën Hadid është. Nuk ndodh asë një fatkeqësi në tokë, asë në trupin tuaj, e që të mos jetë në shënimi lefi mahfudh, a regjistri që falem në.
para se të ngjaj ajo. Shumë më herët ajo ka qenë regjistruar. E kjo për Allahun është e lehtë. Shiko, kjo shprehja, kjo për Allahun është lehtë, do të thonë nuk do të thonë se ka diçka vështirë për Allah. Ashtu shprehja është. Likej la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bima ataakum Allah wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ashtu që të mos dëshpëroheni tepër për atë që ju ka kaluar. Ndodhe një herë ndonjë diçka realizohet, diçka nuk realizohet, mos u dëshpëroti. Ama kuptoj e kështu, s'ki mu dëshpëro. Kuptoj e kështu, sigur shkruan në ajete, në konceptin e kaderit, nuk ki mu dëshpëro. E as të mos gëzoheni tepër me atë që ai ju ka dhënë. Shumë kërkohet për neve si besimtar maturia. Kërkohet maturia. Na gëzimin e kemi të matur. Edhe kur hidhërohemi jemi të matur. Çdo send, domethënë kemi me maturi. Zban domethënë mi kalu edhe kufi, edhe gëzimin mi te kalu kufit, po edhe kur kemi ndonjë pikëllim me manifestue ashtu si nuk i ka hije besimtarët. Pse Allahu nuk e do asnjë arrogant që u lavdërohet të tjerëve. Allah nuk ka qef kështu. Po mas shumë diçka i do Allah për robërit e tij, cilën e do të maturit. Atë janë të matur. Për këtë shkak na e shohim kur të nervozohemi shumë, del damarin qaf. Çka duhet më bë? Ha? Tali? A'udhu billahi, po ara, do të thonë është a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pastaj ka dhe gjëra tjera, më ulen, me ndru vendin, apo? Se neuronet e nervozës janë 10 sekunda. Si të kalojnë, bjen nervoza. Nëse nuk merr masa, ato shtohen. Pastaj edhe nervoza shkon, masën e thonë, mblasi filmi, ku i diçka, apo? Pra duhet me qenë njeri i matër. Me thonë, audhu billahi minash shaitanir rajim. Mirë, po kur të gëzohesh shumë, çka do të më bëj? Kur të gëzohesh shumë, të ka ardhur një lajm, një miqde. Je gëzuar? Me ran sejdë. Me ran sejdë. Këto me vënjan, me thon Allahu Akbar, Elhamdulillah, këto gjëra të mira. Veç pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çka na ka mësuar me ran sejdë. Shiko, ajo bashkë kur të ka ardhur diçka gëzohesh, të jetë këshirin, çka ka kia, di? Ti parakrit atje, me thon pjesëmarrës ti i përkullish Allah, tak, hop. Ka dikush ka, bam, kuj, diçka, se, nisen, anë, këtë gjahilës janë këto. Besimtari, po nëse ka kushte e banë sejde, nëse nuk ka kushte e banë Allahu Akbar, Elhamdulillah, e përcjell me kësi farë, e falendrimin dhe Allah, subhanahu wa ta'ala. Çka vesh me tregu maturi, Shikoni pejgamberi pejgamberi Allahut, pejgamberi shikoni çfarë ka bëu dua subhanallah. Allahumma inni as'aluka ath-thabata fi al-amr. Pra Allahu e ka thënë këtë pejgamber, ja ka zbrit Kur'anin, këtë fen islamin, do thon ai është përçuesi i asaj. Megjithatë çfarë duaja ka bëu? Allahumma inni as'aluka ath-thabata fi al-amr. O Allah, unë të kërkoj përqendrim në këtë çështje. Të më bësh që mos lëvizi. Pejgamberi Allahut e bën këtë dua. Sa kemi nevojë ne ta bëjmë këtë dua. Wal azimata ala rushd. Dhe çka? Dhe vendosmërinë në udhëzim. Në udhëzim mos të lakoj diçka. Pejgamberi thotë. Na ndoshta në çdo 10 hapa kena nevojë me bëj këtë dua. Çfarë sprova kemi gjatë jetës? Me çka ka endemi na për dunja. Këtë dua do më si shok me veti, me marr. Subhanallah. Kujtohet se pejgamberi Allahut e ka bëu këtë dua. Allahu Akbar. Kaderin po ashtu duhet ta edhe me një kënd vështrim tjetër ta kuptojmë. Kaderi kozmologjik dhe kaderi sheriatik. Pra kaderi për ta kuptuar bashkë më mirë. Kuptohet kështu se kaderi është kozmologjik edhe domethënë sheriatik. Kaderi kozmologjik, kauni, arabisht kauni. Pra shikoni në kozmos. Në kozmos, Allah ka kriju kozmosin apo. Çiki kozmos, a ka sistemin e vet.
lëvizjet, sen, sa yje ka me miliarda, na po thëme miliarda, Allah alem sa ka, yje. Kret lëvizin, ka lëvizin. Kur t'i shohish, kret e kanë me një farë lëvizje në harmoni. Kush ka të regu këtë rrugë? Kush i krijoi kështu bash? Se shikoni në shkencë, çka thojnë? Kanë qenë një brum, edhe ai Big Bangi, ajo pëlqitja e madhe. Kjo është teoria e krijimit. Edhe rastësisht që ashtu ndodhi. Po kush pikardha e fuqia, një fuqi mbi natyrore. Ama nuk i thënë Zoti. Se Allah ka dhënë emër tash. Ajo. Allah Azza wa Jall ka thënë Kur'an, kanë të ritqan fetaknahuma, kanë qenë bashk dhe na i ndam. Mirë, po kjo ndarja kështu, kaq me këtë sistem, me këto orbita, me këto lëvizje. Kush i bëri? Allah. Edhe hecin, lëvizin, ashtu si i ka caktuar Allah Azza wa Jall. A mundet tash këtu dikush me ndërhi, me qandroja lëvizjen dhe një illit? S'mundet. Nuk bëhet përpos atë që Allah ka caktuar. Ndryshimet klimatike, sipas tinëve, Allah ashtu i ka kriju. Pranvera, vera, vjeshta, dimri. A mundet për krijesave dikush me ndërhi? Ai që ndroi pak vendin këtive. Ha? Duaj rokada mes tinave. A mundet? Nuk mund asnjëherë. Asnjëherë. Po ashtu lirimi i nxehjes nga dielli. Allah subhanahu wa taala diellin si trup qiellor. Para mendoj me sa miliona vjet. Nxe vetëm liron nxehtësi. Ku e merr për më? Na e kemi një koftor të shtëpia. Pa i shtitur unë nuk nxeja, a nuk është koftor. Dielli ku e merr energjinë që na jep neve për ditë? Energji diellore. Kush e dha këtë fuqi? Kush e dha këtë? Na e dim ndoshta shkencëtarët kanë arritur se në diell krihet procesi i djegjes hidrogjenit. Është e çuditshme. Hidrogjeni, gaz me një proton, një elektron edhe një proton, një neutron edhe një elektron. Ma i thjeshti gaz. Ama shikoni çfarë energjie ka prej diellit. Edhe vazhdimisht, hiç pa ndërprej. Kush e ka dhënë këto? Si ndodh ky sistem? Edhe mundet me ndërhi dikush. Absurde. Ftohja e shtresës së ozonit. Ftohja e shtresës së ozonit. A dini ozonin? A shifni këto shtresat? Prej tokës, pastaj vjen, më thënë, e kemi atmosferën, vjen troposfera, ozonosfera, stratosfera, edhe kështu me radhë. Këto sfera janë, sfera janë. Deri në 18 kilometra ka ajër, pastaj nuk ka më ajër. Aeroplanët në sa fluturojnë? Dhe me thonë 10 kilometra, 10.000 metra. Po, ka edhe ma ushtarake, edhe që janë edhe ma lartë. A mas 18 kilometrave mos ka, maksimum që ka ajrë, s'ka ma ajrë. është shtresa tjera vim. Mirë, na këto gazrat janë në formë molekulare, elektroneutral. Se në jonike s'munët me nejtë. A di jonike ka valencat lira. Ozonosfera, kjo ozonosfera, a di që ka oksigenin? A di sa është oksigeni atje? O3. Do me thonë, na që e thithmi gazin, sa është oksigeni? O2. Do me thonë, oksigeni ka 2 valencat lira. Kur lidhen 2 oksigena, e bëjnë një molekull të oksigenit. Edhe bëjnë të elektroneutral, molekull. Në zonë është ftohtë i madh. Këto në frigider që i keni të frigoriferat, që banë ftohtë. Si i thojnë asaj? Frion. Pas banë, pa ta ftohtë. Atje, keq shtresa është ashtu. Keq shtresa. Keq shtresa. Edhe oksigeni është në gjendje jonike, me valencat lira. Subhanallah. Pa qatë shtres, s'kishme me pas na jetën kështu. A disa është sa mbron që e shtresa neve, na mbron prej rrezëve diellit direkt me ardhmë në tokë. Mos më kona e shtres djeg dielli, këtu shkatron ketë. Mirë, çka ndodh atëherë? Ajo shtresa, po thojmë se oksigenin e ka O3, 2 valencat lira. A çka më thon 2 valencat lira? Me gjet diçka mund gjitet më një herë me dikan, me dëni gaz tjetër. Me gjet, me ran kontakt, sidomos me karbonin.
Karboni, sa valenti ka karboni? Kush janë matrio, a e dini? Sa valenca i ka karboni? 4 O, këto informata si kam për tash, i kam për klasës 7. Karboni. Edhe karbonin, për shembull, na kemi në dynja 2 forma. Një formë është grafiti, lapsi që ja. Këtë karbon është mrejna. Edhe diamanti. Diamanti është këtë karbon mrejna. Mirë, po kjo ka tjetër lidhje, diamanti ka tjetër lidhje, më të fortë, kristalizume. E thonë që e karboni në tokë, 50.000 vjetë me nejtë, shëndrot në diamant. A më veç në tokë. Jo, kështu, në saksijet. Mirë. Ki karboni ka 4 valenca. E tash çdo herë kur djegimi na diçka, karboni lirohet, edhe është gaz shumë i lehtë, edhe shkon lart. Kjo është për mëshirën e Allahut, se të kish me karboni poshtë, këtë kish me vdek. Ha? A dinë se kanë vdek familje më përpara, familje. Kanë me mangall janë nxeh. I kanë mshel këtë dritarët se ftoft, derën kanë mshel, edhe karboni. Është liru karbon, në sa ba këtë familja të dekur. Se është gazi më i dëmshëm për mushkënit. E çaj karboni kur djegmi diçka lirohet, e pse është i lehtë, shkon lart. E ku shkon lart, ku shkon? Shkon në ngasmon shtresën e ozonit. Shtresa e ozonit ka valenca të lira, edhe kur ja prek ato, e prishat, e grin shtresën e ozonit, e grin. E thënë dietarët bile tash janë bërë vrimat e para në ozon. Disa rrezë diellit hin, nuk ftohen as sa duhet. Si tjera herë. Shumë do thonë lirohet shumë karbon, edhe shtresën e ozonit e prish. Mirë, shtresa e ozonit kur të prishet. Mu prish shtresa e ozonit. Çka ndodh? Rrezët e diellit depërtojnë dhe nuk ftohen sa duhet. Ku bin? Në tokë. Çka i bojnë tokës pastaj? Ha? E bojnë temperatura më të larta se sa më përpara. Derisa kështu vazhdon, derisa kur të vjen me një kohë, kur dinë rrezët e diellit pa u ftohur sa duhet, kanë me prek në deti. Deti është ujë. Edhe uji, çfarë si e ka molekulën uji? H2O, hidrogen edhe oksigjen. Mirë. Çka thamë në diell, çfarë procesi çfarë djegje? Djegja e hidrogenit. Hidrogeni digjet, oksigjeni i ndihmon djegjes. Nëse s'ka oksigjen, s'ka djegje. Nëse nuk ka oksigjen, nuk ka djegje. Edhe tash, çaj uji, çaj rreza kur vjen prek në ujë, çaq e nxehtë. Çka i bën molekulës ujit? E zbërthen. Kur ta zbërtheje, Allah subhanahu wa taala ka thënë: "Wa idhal biharu sujjirat." Edhe detrat, kur vjen koha një detrat kanë mu djeg. Si djegët, kur ta zbërtheje molekulën, mi njëherë për nxehtit hidrogeni ka mu djeg. Oksigjeni ndihmon djegjes. Çka ndodh pastaj? Ajeti tjetër thotë: "Wa idhal biharu fujjirat." Ja nis eksplodimi, thotë edhe detrat kanë me eksplodu. Detrat kanë me eksplodu. Pse se në detra, në deti për dallim prej ujrave tjerë, liqenet, lumet, në deti ka substanca që eksplodojnë, eksploduse plot. Në deti. Plot. Edhe para më ku ndodhe, kjo Allah në arrujt adim. Pastaj, që përmendëm nga kaderi kozmologjik, shikoni na njerëzit, shikoni Allah si na ka kriju. Na, çka kemi nevojë? Gjën e parë që kemi nevojë, cila është? Nevojët e njerëzit për trupin e njerëzit, cili janë? Ajri, e para është ajri. Oksigjeni, O2. Na në këtë natyrë që jetojmë, mushkëritë tona kanë nevojë për sa përqind oksigjen? Kanë nevojë për 21%. Shikoni prezencën e oksigjenit në natyrë, me çfarë kemi gjetë? Shko ku dush. Prezenca e oksigjenit, çfarë është natyrë? Kush e bën këtë balansim? Allah e ka ditë kur e krijon njeriu, edhe ka ditë se ç'mja bu kushtet. E pastaj ka gazra tjera. Do të thonë azot, dioksid karboni, edhe tjera që janë. Mirë, kush na pikana vjen oksigjeni neve?
na vjen prej bimëve. Bimët gjatë ditës e thithin dioksid karbonin, e lirojnë oksigjenin. Njeriu çka bën? E thith oksigjenin, e liron dioksid karbonin. Subhanallahu, çfarë lidhshmërie. Edhe këtë kjo ndodh nëpërmjet sistemit të fotosintezës. Fotosinteza, do të thonë që bimët kur janë gjelbërta kanë klorofil mrena, pigmentin e klorofilit. Edhe kur ka rrezë diellit në kontakt me bimët që janë gjelbërta, të gjethet, ndodh proces që i thonë fotosinteza. Shkurt mira, prodhimi i kësaj, çka është? Oksigjen. Me dalë oksigjen, më prodho oksigjen. Që thithmi ne. Kush i ka bëu këto? Allah subhanahu wa taala. Këtë lidhshmëri mes, do të thonë, njeriu dhe çka ka kriju për rreth, Allahu azza wa jalla e ka bëu ashtu siç ka nevojë krijesa e tij njeri. Allahu azza wa jalla kur i ka thonë Ademit që zbritnin tokë mo. Sofra ka qenë e shtruar me hazër. Se s'muna me thonë mysafirit, hajde bërën, e i të shkoj ta mjelli grunin, e të kur të bëhet, e ta qete mullini, e të vitë e shpia ta zoni bukë. Si thunë mysafirit e shto. Allah kur i ka thonë Ademit në tokë me arë, ka qenë këtë gati. Edhe na kur e thina dhe në mysafir jemi të gatshëm për mishtru. Apo, ashtu është rejni. Kaderi sheriatik, ato folën për kaderin kozmologjik. Kaderi sheriatik, vdekja e krijesave. Pra Allah subhanahu wa taala kur e ka caktuar vdekjen, a mundet me ndorhi këto? Me hik, ai të shkoj dikun të hiki mos të mgjejnë me lekt. S'mundet. Shkoj me dhe një ishull, të hinerur, apo ja, ashtu s'ka. Gjërat në dynja janë thonë të përkohshme. Kjo dynja është kalimtare. Dhe Allah subhanahu wa taala krejt na ka treguar neve me ajete, pejgamberi me hadithe konceptin e kësaj. Gradualiteti. Shikoni çështja e gradualitetit. Na kur lindim, çish lindim? Fëmijë. Nën muin barkën e nanës, lind, kadal gradual rritësh. Edhe një ditë ndahesh pikë kësaj dynjaje. Këtë jeta jonë është me gradualitet. Këtë jeta. Shikoni Allah subhanahu wa taala si del sabahi. Ndriçimi del kapak një herë, mos e zot forcohet. Kur vjen drek, është më i fortë. Pastaj fillon dal gadal, vjen ka perëndimi i diellit, tërsohet, arsohet një herë bot apo gadal. Ngadal. Edhe ashtu bëhet natë, arsohet edhe përsëri vjen sabahi gradualisht. E kjo neve na përshtatet. Na si njerëz, kështu na përshtatet gradualisht. Se me arti prej errësirës natë, erët kur është. Me të nxjerr ti në drek, e thon çeli si në drek, me të bëu disa herë ti bën shtila kuriçi mos qëron sit. Për disa ditë qëron sit, bën shqar. Po Allah e kalon kështu se ti kështu të përshtatet. Kështu të përshtatet gradualisht. Ashtu e ka bën. Ose nëse i tu flet natën edhe ki fik dritën. Edhe vjen dikush natën në ora 1-2, a flen tash, nashta nuk flen mosat një ndër. Ata që flen natën, domethënë erët është këtë. Vjen dikush ta ka dritën, çka bën ti? A të pengon ai drita? Të pengon se nuk është gradualisht. Një herë prej errësirës dritë, tak edhe ti një herë mshirës. Allah është e ka bërë që ti s'mundet, domethënë duhet gradualisht, gjanat janë graduale. Shikoni stinët. Prej pranverës, cila stin vjen? Vera. Pastaj vjeshta, pastaj dimri. Mirë, me bë prej verës, një herë dimër, prej nxehtë, një herë ftoft, a disa i pengon trupit njeriu kjo. Pastaj prej dimrit me bë një herë verë, nuk ka bëu kështu Allah, se i pengon njeriu, ka bë një herë stin kalimtare pranë vera, po pastaj vjen nxehtë i madh. Pse se kështu i përshtatet trupit njeriu, gradualiteti. Kto Allahu azza wa jall më thonë kanë. Pa edhe mëshira është prej kaderit sheriatik, që Allah subhanahu wa taala e ka lënë që natyra e njeriu, natyra e krijesave të mëshirohen me zveti. Të mëshirohen. Allah, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, Allah i ka 100 mëshira.
Një e kalon në dunja, 99 i runë në ditën e kiametit për besimtarët. I ka thonë, për qësë një që e kalon në dunja, e shihni dhe njëherë një kafsh, aje e vogla kur hecë poshtë, aje e ngrenë kamën. Kafsha, e ngrenë kamën nësë me shkel. Thotë, për qësë mëshirës. Edhe për atë që jemi të folna, sprovat. Sprovat janë, Allah i kalon kader shëriatik. Për këtë shkak, kush e njeh shariatin, kush e njeh ligjin e Allahut, e din sprovat, i ka marrë vesh. Kush nuk e din, ka problem me sprovat, me kuptimin e sprovave. Ka problem. Kretë këtë mësojmë na për mi kuptu këta. Inshallah Allah nuk na sprovon sa s'kemi mundësi na bëjmë. Që këto do me thonë, kështu e kalon Allahu etapat e krijimit njeriut, zhvillimit tij, deri sa shkon edhe në vdekje. Andaj, përsëri kthehemi te ajeti kuranor, la tahsabu sharran lakum, sprovon, mos e merrni dëm. Për inshallah Allah na jep vendosmëri, përqendrim, na jep ta kuptojmë gjanat sa më mirë. Tash ka fundi, kemi do shembuj. Pra Ahmed ibn Hanbeli. E dini se në kohën e Ahmed ibn Hanbelit, rahimullah, atëherë kanë marrë Mu'tazilit. Mu'tazilit kanë pas një mendim se Kur'ani është e krijuar. Kjo ka qenë një risi, një bidat që kanë nxjerrë Mu'tazilit, edhe kanë quajtur letra na për këtë imamat e xhamiave me thonë këtë na për xhamia. Ka ardhur puna mi thonë Ahmed ibn Hanbelit. Ahmed ibn Hanbeli se ka pranuar. Edhe e kanë burgos edhe të shokët e këtij. Mirë pa të shokët e tjerë kanë bërë do tërthorazi do farë, si thojmë në zhargonin e popullit trika. Edhe kanë dalë për burgut. Ahmed ibn Hanbeli jo, drejt për thotë, troqë si thojnë. Nuk ka qashtu. Edhe kanë burgos, e kanë ra, e kanë bë azab. Kanë shkuj, kanë thonë, ja, banë diçka dhe dil. Ka thonë, ja, s'muj me folën e kështu se shkak për jashtë këshiri, kitë me lapë sa këshirin janë të pri që ka thamune. E nesër kanë Ahmed ibn Hanbeli ka thonë. Ja. Se disa kanë shkuj, ka thonë, njani për shogi, ka thonë, o imam. Këshire, unë ju këmë thonë këtive, sa të po thonë, pa tjetër me thonë Kurani krijuam. E unë ju këmë thonë kështu. Me thonë, Tavrati, Zeburi, Injili, Kurani, ke dëshmojnë se këto janë të krijume. Këto me gishta i kanë njeh librat. Edhe se këto janë të krijume, ki thot këto janë të krijume gishtat, dora janë të krijume. A ato këtu më kujtu se për librat. E thot ato janë mshtella dyshys dhe dola më lirun. Ja, janë zbaj kështu. Ahmed ibn Hanbeli kanë ra, kanë bën, më thonë, shumë s'ka pranuar. Ama sprov që mirë po, në ditën e fundit, mësëne, jep ai kalifi me mbyt. Qatë natë Ahmed ibn Hanbeli është që është falë natën dhe ka bo dua. Se kam ri sabahi atë kalifin, ka vdek. është bo vlaj vetë. I ka thonë mësëne dua, ata, Mu'tazilit, i ka thonë, hajde, qoje urdhën e vlajt tanë vend. Ka thonë, ja, s'po guxoj. Pse? Thot, Ahmed ibn Hanbeli qatë natë o lutë, vlajem se mrini sabahin, thot, lejne. Kështu Allah i ngritet. Ka ndodhur sprova, po e ka ngrit. Sot Ahmed ibn Hanbeli përmendet. Sot këtë histori përmendet qëndrimi i Ahmed ibn Hanbelit. Ai ka përjatuar çat sprova ma. Është bë për atë është bë edhe pris në këtë fushë. Ibn Taymije shikoni anash ajo është kalaja në Damask. Allahu inshallah ju ndihmon atyre besimtarëve në Siri, e çliron këtë vend të shenjtë, mund të themi, prej durve të zullumqarëve. Inshallah Allah subhanahu wa taala shlon rahmet dhe i shpëton këto besimtarë. Kjo është kalaja në Damask. E Ibn Taymije ka qenë një burgosrat në atë kalaja në Damask. E ka thënë, paramenon burgun që ka zënë ai. Thot, po të shpenzoja sa kjo kalaja flori. Nuk do të barazonte falënderimin e kësaj begatie. Një libër e ka pimurëve në murë që ka shkryt me qimir, që ka djegën. Me qasi ka shkryt. Sot në libra i kemi që i kanë nxjerrë në fleta, edhe kemi dobi për mësimeve të Ibn Taymijës. Në burgë që atin, që ato kushte.
Çfarë kushte kur e ka gjetë atë kohë, në çfarë kushte në mur ka shkruajt libër. Subhanallah. Na sot e kemi laptopa, sen, kur do e kall dritën, kur do nxet, krejt kushtet, sën primërim ato ulema. Çfarë bereqeti kanë pas ato ulema? Për çfarë thonë ai Buharia në çfarë kushte ka qenë, kur i ka kujtu kara me flet në gjumë, ju ka kujtu diçka, është quhe, ju ka kujtu diçka për të sa i Buhari me shkryt. U ka quhe, kush e banë për neve? Më thënë edhe si ka pas kushtet me kallë dritën kështu. Po ka dash qirin pale në çfarë kushte me kallë qirin. Natën. Edhe e ka bo. Na kemi shumë kushte edhe nuk e bojmë këtë. Për në fund, edhe një rast të tregon Uthman ibn Haythami, thot në Basra ka qenë një njeri nga Beni Sad, i cili ka qenë komandant i forsave të Ubejdullah ibn Ziyadit. Një ditë ka rënë nga kulmi dhe i ka thirrë këmbët, tuti këmbët i ka thirrë. Para menon çfarë sprove, mi thi këmbët. Ebu Kulabe ka shkuar ta vizitoj dhe i ka thënë, edhe kjo është ajo mirësia e vizitës. Nëse ndodh dikush në një vlla ose provu i smut apo diçka ka ndodhur, me shku me vizitue. Kanë nevojë që atëherë smut, kanë nevojë me shku me vizitue, me këshillu. Edhe i ka thonë, shpresoj të jetë kjo hajr për ti. Kjo ka çuditur. O Ebu Kulabe ka thonë, po çfarë hajri ka në thirrjen e dikambë? Mirë, po Ebu Kulabe ka qenë dietar i veçantë, kështu dietar. Thot nga ajo që të ka mbrojtur Allahu është më e madhe. Ka diçka ti se din, ka mbrojtur Allahu për diçka, të ka ndodhur kjo sprova, ma të ka mbrojtur për diçka. Pas një kohë arrin me një letër nga Ibn Ziyadi, ku e urdhëron të dalë ta luftoj Husejnin. Para mendo. Ki i thot të dërguarit, më ka goditur ajo siç po më sheh. Përse kam të thimë, unë s'puna me dalë. Pas disa ditësh e ka marrë lajmin për vrasjen e Husejnit. Në këtë ka thënë Allahu më shëroftë Ebu Kulaben, e ka thënë të vërtetën, kjo ishte hajër për mua. Nuk dola se të kish dalën, kishin histori se ki ka marrë pjesë me një ushtri që e kanë mitë Husejn. E thot pështova për qasaj. Ka në konë hajër. Allah kur më ka qurë që i këmë thitë dikomt, e ka mbrojt për kësaj me hinë histori të keqe. Më mitë një pipe nga merit sallallahu alaihi wasallam. Pra, na e lusim Allah subhanahu wa taala që mos të sprovon, po kur të sprovojët në bën të dërushëm. Edhe të kemi mendim të mirë ndaj Allahut azza wa jall. Edhe inshallah Allahu na fshin gjunahet e na hip në grada të larta. Përsëri vazhdon. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Oh